shtet, pra që të fusi një monedhë të sajën dhe ta ketë pjesë si çka euron të jetë në të gjithë vendin. Nuk është e vërtet që i është ndaluar pensioni serbëve cilët banojnë në veri të Kosovës dhe në komunat e tjera. Ato mund të hapin lirisht llogarinë e tyre bankare, transakcionet do të kryen në euro. Që do të thotë paga shumë, e ka çdo shtet i botës sigurim financiare. Një shtet është i pavarur, për aq sa kontrollon edhe financat e tij dhe flukset e parave që hyjnë. Në Shqipëri aktualisht kemi një problem shumë të madh me paratë e zeza që hyjnë në Shqipëri, kemi qenë listën gri, së fundmi kemi dalë, problemet janë të mërsish shumë të mëdha. Një shtet që kontrollon flukset e parave që hyjnë tek ekonomia dhe financat e ati shteti, është një shtet e konsoliduar. Pra për të ndalur të kjo lojteme, Kosova është në legitimitetin e saj për të kryer këtë veprim dhe për të quar për para. Se e qonë sot, se do të bëj nesër, kjo është çështje tjetër që mbetet për të diskutuar. Debati është për kohën, nuk është çështja e ka apo se ka legitimitetin. Edhe faktori ndërkombëtar thotë që Kosova është në drejtën e vet, po nuk është momenti. Atëherë, kush po e shkakton të gjithë të zhurmë? Mi bie që këtë zhurmë është duke e shkaktuar Serbia. Dhe është për të ardhur keq që shumica e opozitës në Kosovë nuk ka alternativë qeverisëse dhe nga dita në ditë merret pikrisht me kauzat që hedh Kurti dhe me problemet dhe me tensionimet që me drejt tha zotria më herët që bën Kurti. Në qoftë se Kurti arrin që të mbijetoj përmes tensioneve, opozita ndoi që një politik të sajën pa kohë më parë që të mos i dhuronte fuqin dhe të mos i dhuronte mundësin që aji të tensionet të shfrytëzonte. Por sërish, Kurti, edhe mbas sondazheve që opozita ka bërë, sot është 8 apo 10 pikë më sipër se çka qenë në zgjedhjet e shkuara. Pra po flasim që në Kosovë, situata aktuale e denarit është një konflikt i stisur dhe falso si pas meje, pasi si që thashe edhe në fillim, Kosova ka legitimitetin e saj, Serbia po shtynë për para një retorik absurde si pas meje, Serbia po shtynë përpara një retorik ku me euro dhe me dinar financon grupe paramilitare të cilët ndodhen në veri të Kosovës dhe tentojnë të destabilizojnë të gjithë Kosovën. Dhe në krahun tjetër, opozita, e cila do të duhej që të artikulohej më qartë, do të duhej që të jepte të gjithë skenaret e mundshëm, maksimumi që thot dhe nga zyrtarë të lartë të saj, ne nuk duhet bëhemi temë në OKB apo ç'është kjo që po i ndodh vendit tonë. Pra po flasim për mos artikulimin e interesave jetike që ka Kosova përpara. Kurti ka gabimet e veta dhe ajo që opozita duhet të artikuloj janë të gjitha mënyrat se si mund të zgjidhen këto problematika që ka. Se i përket qëndrimit të amerikanëve dhe të britanikëve, ata e kanë treguar që janë pro Kosovës, ata e kanë treguar që mbajnë qëndrim për të zgjidhur çështjet. Kokforcia e Kurtit shpesh herë ka treguar që ndërkombëtarët janë ata të cilët duhet të kuptojnë qëllimet.